përshëndetje dhe mirë se erdhët në videon e dytë të Prishtinës. Sot do të eksplorojmë Prishtinën, të shikoj vendet. Zbuluam dje që kishim atë rrugën e lokaleve që quaj diçka me raki. Kafe dhe rakis. Ta panta është këtu. Kafet e rakis. Kafet e rakis. Apo jo? Po. Apo jo. Dhe tani do ikim në qendër sepse nuk kemi shkuar akoma në qendër. Vura re që këtu rrinin shumë nëpër kafe njerëzit. Si në Tiranë faktikisht. Do shikoj edhe qendrën sepse më ka thënë që është shumë e bukur, kam parë në foto. Jam shumë entuziaste dhe do bëj foto normalisht. Ky është bulevardi kryesor, Marrje. Ja, kjo është ajo rruga që thashun që kishte lokale dhe që kishte kështu raki të mirë. Okej, kjo që ka qendra. Kjo është qendra apo jo? Ti unë Sara tre kam qenë në Prishtinë. Sot jam turiste me juve. Pa. Exploring. Nuk e di se darti ka i natë. Exploring do me thënë që ti tregosh edhe për këto plakat. Po, plakat që nga shumë të rehatshme, mund t'i hedhësh këmbët shumë thjesht. Nëse ti thjesht po i hedh një sy Prishtinë. Po mirë po e eksploroj. Në rregull. Pas kam hapur fundatinën keq. Ma përhap. Po nuk e ke lënë komplet pa hapur këtu varja. Nëse po më pat, nuk është dita ime më e mirë, sepse bëra make-upin shumë shpejt, kështu që falë më një. E gjetëm një bordin. Priste pak sa t'luaj këtu. Tani, destinacioni i radhës është të gjem bibliotekën, që nga shumë vabë në krahasim me mëngjesin, apo jo, Anta? Po, ne nuk kemi asuzet e diellit po vdes. Në jam shumë mirë, se ku dhe për çfarë flisni. Unë po eksploroj. Super eksplorim. O Sara, të lutem mos thuaj më super. O zot! Edhe pse thua super, edhe 1 milion gjëra. Hej, zoti ma, sikur po i vjedh këto fjalët, e ke parasysh sikur mbaruan, po të them unë. 1 milion. S'ka 1 milion. Tani do shikojmë një dyqan këpucësh, kot domethënë. Kot pse duhet bëjmë shopping, por nuk ka rëndësi, ne do të bëjmë një. Sa kafe devon. Okej. Okej, pam dhe nuk blem asgjë. Kishte shumë opsione. Story of my life. Story of our Pam diçka life. dhe nuk e blem. Story of our life. Se edhe unë nuk blej asgjë kështu shpejt. Tani ishim tek zona fakulteteve, pam edhe bibliotekën që ishte shumë e bukur, edhe isha shumë kurioze ta shikoja live, sepse kisha parë vetëm në foto. Jam shumë kurioze të di se si janë universitetet këtu, universiteti dhe fakultetet. Nëse studioni këtu, më shkruani kush mbahet si një deg që për shembull neve kemi fakultetin e mjekësisë që mbahet shumë e fortë edhe se di se kush mund të mbahet këtu ose kush është më i pëlqyeri nga fakultetet. Shkruani. Tani do ikim të ham diçka. Më pëlqeu shumë ajo rruga në qendër dhe mendoj se do ham diçka aty sepse më pëlqeu edhe pamja. Kështu që jemi në kërkim të një vendi për të ngrënë. Dhe tani ka po kaluam në Shqipëri, ishte një eksperiencë shumë e bukur, të dy u kënaqem apo jo. Ishte totalisht ndryshe Prishtina nga që kisha menduar unë, për mirë, gjithmonë. Edhe më pëlqeu shumë atmosfera, më pëlqeu shumë çdo gjë që ofronte Prishtina. Ne do bëhemi gati për të shkuar në një udhtim surprizë, po do kalojmë pushimet, dhe mezi po presim. Ndërkohë sapo të arrim normalisht do bëj gati të gjithë rrobat e mia, gjërat që do marr me vete. Edhe mendova, duke qenë se kemi edhe besoj 2 orë të tjera rrugë, të blej 2 çantat esenciale që mendoj që janë esenciale për pjesën e plazhit, sidomos në pushimet që do bëjmë neve, që do të jenë pushime të gjata, pra 7 ditore, dhe duhet të kem minimalisht 2 çanta që t'i kombinoj një çantë për në plazh, për në Më falni se ra bateria dhe më duhet të kthehesh anë se kamera ndihet.
tjetër. Dhe po thoja, duhet të bëj çantat gati, duhet të bëj rrobat gati, duhet të bëj esencialet e mia, por do marr vetëm 2 çanta esenciale. Do t'ju tregoj se si të blini çantat tuaja esenciale në bazë të disa gjërave që unë i kam gjetur shumë të rëndësishme me kalimin e viteve në plazh, në pushimet që bëj. Normalisht edhe nëse i bëni pushimet jo në bregdet, por në pjesën malore, to çantat janë perfekte. Megjithëse, siç e përmenda, kemi 2 orë rrugë, unë do ta bëj blerjen me celular. Do shkoj tek faqja e Obegut, që është një ndër faqet e vetme që i ofron mundësi njerëzve që t'i blejnë gjërat online ashtu fiks që janë në dyqan. Dhe unë preferoj zakonisht, besoj se e keni parë domethënë, preferoj shumë të blej gjërat online sesa t'i blej nëpër dyqane, sepse nuk kam kohë fizike që të shkoj, të blej diçka, pastaj ta provoj edhe gjëra të tilla. Kështu që do shkoj Obeg. Bëhet shumë thjesht edhe kështu në një udhtim, siç mund të jem unë tani, nëse jeni në një udhtim, edhe sikur nga shtëpia në punë, mund ta bëni këtë gjën. Okej, Obeg Albania dhe Lepara, kështu që nuk kemi problem me këtë pjesa. Dhe këta e bën shumë të thjesht sepse ke edhe pjesën e all slippers, do të thënë çdo gjë e ke këtu në fillim fare tek ekrani, siç mund ta shikoni tani. Dhe ke follow us at Obeg Albania që mund të klikosh edhe çantat që janë të postuara në Instagram. Unë do shkoj tek Obegu sepse dua ta personalizoj vetë çantën, nuk dua të marr një çantë që është gja e bërë. Dhe do shkoj tek Obeg Beach. Do shkoj një herë tek Obeg Beach Body, që është trupi i Obegut. Sigurisht mund të shkoni edhe tek opsionet që janë created for you, që janë të krijuara gjatë, thjesht mund ta blini dhe kaq. Obeg Beach Body do zgjedh dhe këtë ngjyrën mente. Ka pëlqyer shumë tek fotot, ngjyra mente. Mendoj që është perfekte për ngjyrat e verës. Këtu shkruan që nuk është e sigurisht që ta ekspozosh të çantën, çdo lloj çante të Obegut në temperatura të larta, kështu që bëni mirë që ta mbani çantën në hije. Po zgjedh këtë ngjyrë, është 42.000 lekë, 4.200 lekë, dhe bëj këtu kartë. Tani do shikoj dorezat. Dorezat kam qenë të marr këto që janë si kashte, që janë shumë të bukura, edhe pse këto tjerat faktikisht që kanë me ulje, dua këtë kashtës. Është vetëm ngjyra nude. Është faktikisht ngjyra nude për atë menten që zgjodha unë. Të shkojmë në një detaj që mund na interesoj. Gjatësia që ka 74 cm, okej, atëherë po e marr edhe këtë. Dhe kjo mendoj se bën çantë perfekte sipas mendimit tim për plazhin. Është e madhe, mjaftueshëm për të futur çdo gjë edhe peshqirat. Është fleksibël, kuptimin që nuk ka një cop brenda. Unë zgjedha që mos ketë cop, se normalisht mund ta zgjidhni edhe me cop, por nuk doja që të kishte cop sepse nuk doja që të më kufizonte, sepse e di shumë që do më lagë çanta, do bëhet qelbur dhe materialet e Obegut janë shumë fleksibël për këtë pjesë, sepse normalisht duke qenë se janë të bëra nga plastika, janë domethënë si tip silikoni, janë shumë të thjeshta për të përdorur edhe në plazh sepse nuk bëhen shumë pis. E kam nga eksperjenca ime personale. Tani do kalojmë tek çanta e dytë. Çanta e dytë unë dua një çantë të vogël që ta përdor për në darkë, por mos jetë aq e vogël sa të mbaj vetëm celularin brenda, po të jetë mesatare. Ani çfarë është kjo? Është backpack, na duhet kjo. Çfarë do shikojmë mirë këto që janë created for you. Ja, Ocean, që është super e bukur dhe janë disa që janë kryer. Kjo mente që është shumë e bukur. Kjo do marr këtë mente. Edukat. Tani do plotësoj këto informacionet dhe blerja është bërë. Do paguaj vetëm 200 lekë, po jo, tani që po shikoj nuk do ta paguaj se ja kam kaluar kuotën, që paguhet pjesa e shipping e porosisë. Të vjen aty në shtëpi, ja paguan nga aty, nuk ke nevojë të fusësh kredencialet e tua të kartës ose gjëra të tilla. Kështu që sa po ta arri, besoj nesër maksimumi vin çantat dhe do ju tregoj. Ndërkohë neve jemi akoma larg, se u mbarova shumë shpejt punë. Por do shikoj një herë se çfarë bëhet në Instagram, do kontrolloj Instagramin ndërkohë që jemi duke ecur rrugës për në Tiranë. Dhe kaq ishte eksperienca jonë e eksplorimit të Prishtinës. Vazhdo që jemi në video